Ferdinand Bon, ish zëvendës ministri i Brendshëm në kohën kur vendin e qeverisë të PD, është marrë në pyetje nga policia e Tiranës pas ditën e së hënës. Burime policore konfirmojnë se procedura e marrjes në pyetje lidhet me shpërdorimin e detyrës, duke mos dhënë detaje nëse Boni është ndaluar nga policia apo ka shkuar vullnetarisht. Për arsye hetimi nuk jepen detaje se në çfarë rrethanash është përfshirë Boni gjatë kohës kur ai ishte numri 2 i ministrisë së Brendshme në shpërdorim detyre. Vënja nën hetim me Ponit shënon rastin e parë kur pas ardhjes në pushtet të koalicionit të majt, merret nën hetim një zyrtar i lartë që ka shërbyer në qeverinë e shkuar. Vetë Ferdinand Poni, që mban postin e drejtuesit të këshilltarëve të djathtë në bashkinë e Tiranës, ka pranuar marrjen në pyetje në cilësinë e personit që ka dijenin rreth anëtarëve të çështjes, por nuk ka dhënë hollësi se ku konsiston hetimi ndaj tij.